Plazma, Eurocrem, Smoky, por edhe produkte të tjera të prodhuara në Serbi janë parapar të blihen përmes një tenderi 23.5 milion euro të shpallur nga Agjencia Qendrore e Prokurimit, pavarësisht se tashë 2 muaj Kosova ka vendosur taks prej 100% për produktet që importohen nga Serbia dhe Bosnjë e Hercegovina. Produktet ushqimore janë të destinuara për një numër të madh të institucioneve qendrore, lokale, por edhe ato të pavarura, të cilat operojnë në vendin ton, shkruan zëri. Kryeministri Ramush Haradinaj reagoi pas raportimit në media për tenderin publik të Agjencisë Qendrore të Prokurimit për blerjen e produkteve serbe. Sot në media jam njoftuar për tenderin e shpallur nga Agjencia Qendrore e Prokurimit e që mund të jetë në kundërshtim me ligjet e prokurimit publik. Tashmë kemi kontaktuar institucionet përgjegjëse dhe jemi në pritje të qartësimit të problemit dhe identifikimit të personave përgjegjës ndaj cilve me njerë do të fillohet procedura në përputhje me ligjet në fuqi. Edhe Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala e konsideron të papranueshëm veprimin e Agjencisë Qendrore të Prokurimit, që përmes tenderit publik favorizon produktet serbe e jo ato vendore. Qëllimi im dhe i qeverisë së Kosovës është fuqizimi i prodhuesve vendor. Ne çdo ditë po bëjmë thirrje qytetarëve të konsumojnë produkte vendore e jo ato të importit. Kjo është e papranueshme dhe reagoj fuqishëm ndaj këtyre padrejtësive që u bën prodhuesve vendor. Ndërkohë Agjencia Qendrore e Prokurimit përmes një letre dërguar mediave shpjegoi se bëhet fjalë vetëm për gabim teknik. Për informimin tuaj, ky gabim ka ngelur nga dosjet e vjetra, sepse këtë vit, Agjencia Qendrore e Prokurimit gjatë grumbullimit të kërkesave nga autoritetet kontraktuese ka përdorur shablonin e vitit 2015. Zyrtari i përgjegjës i prokurimit së bashku me autoritetet kontraktuese kanë bërë lëshim teknik pasi që nuk kanë modifikuar shablonin në përputhje me rrethanat. Vendosja e markave të prodhuesve është ndaluar me nenin 28 të ligjit të prokurimit publik. Agjencia Qendrore e Prokurimit duke u thirrur në kushte të jashtëzakonshme për t'i përshkruar produktet që synon t'i blej, i ka referuar me artikull specifik të prodhuesve serb. Në tender tek specifika teknike janë edhe artikujt Eurocrem, Plazma, Veget, Popkek apo Argeta. Pika 7 e nenit 28 të ligjit të prokurimit publik e ndalon që autoritetet kontraktuese në specifikime teknike t'i referohen një artikuli ose burimit të veçant. E njëjta pike këti neni lë hapësirë për institucionet që t'i referohen edhe me artikuj të veçant, por në kushte të jashtëzakonshme.